Presidenca Kroate e Bashkimit e Europian njoftoj se të gjitha takimet e planifikuara dheri me 15 maj do të shtyën për një datë të më vonshme, për të kufizuar kështu për e në mëtejshme të pandemis COVID-19 dhe për të zbutur efektet e saj. Përsa i përket samitit të bashkimit e Europian me Balkanin përendimor, i planifikuar të mbahet me 7 maj, do të shtyët në një moment të dytë gjatë muaj qëshorë pas diskutimeve që do të zhvillohen me presidentin e këshillit Charles Michel në të kundërt, do të zhvillohet takimi në përmjet një videokonference. Samiti Balkanit përëndimor në Zagreb ishte planifikuar si një nga njarjet kërësore të presidencës kroate, duke që në sësynon të mbledhje në liderve të bashkimit e Europian dhe të rajonit për her të parë që nga Samiti Sofjes në majtë vitit 2018. Një nga synimet kërësore të këti Samiti ishte dhe një adrit e për hapjen e negociatave të antarësimit me Macedonin e Vëriut dhe Shqipërinë. Pas për fundimit të presidencës Kroate, do tjetë shteti Gjerman ai që do të marë presidencën e këshilit me një korejkë.